Ne, duhet të ketë diçka të bukur në këtë vend të ftohtë, të zymtë, të trishtuar edhe shumë bosh, ë? Mm, e thënë qartë edhe thjesht ky planet i këndshëm edhe i vogël ka mundësi të lulëzojë edhe të zhvillohet ndonjë ditë. Oh, me të vërtetë mendon kështu? Me të vërtetë mendon se unë jam e këndshme? Gjithashtu edhe Fliska. Përshëndetje planet, unë jam Shëtitësi, si e ke emrin ti? Ah, kam frikë se nuk e di. Nuk më është dashur një emër më parë. Megjithatë mendoj se gjithmonë më ka pëlqyer emri Zhanet. Kënaqësi që të njoha planeti Zhanet. Oh, edhe unë jam gjithashtu e kënaqur që të njoha Shëtitës. O, të lutem, më fal për paraqitjen time të zbehtë. Nëse do ta dija që do të vinte dikush, do të isha bërë shumë më tërheqëse. Gjithsesi pse duhet të shqetësohem, këtu nuk vijnë kurrë vizitorë. Kjo është pak për të ardhur keq me të vërtetë. Këta njerëz nuk e dinë se çfarë kanë humbur. Oh, shëtitës. Më lejo të të them që në të gjitha udhëtimet tona nuk kemi rastisur asnjëherë në një planet që flet, kupton? Uh, ne? Shoku e shëtita të gjithë këtë vendin e ftohtë, e zymtë, e trishtuar dhe bosh, dhe ky vend është i mërzitshëm. Eja ikim që këtu. Silvia, njihu me Zhanet. Zhanet, kjo është Silvia, shoqja ime më e mirë. Nuk ka një mal aq të lartë, një luginë aq të gjerë ose një lumë aq të thellë sa të na ndajë ne të dy si miq të ngushtë që jemi. Oh, kënaqësi që të njoha Silvia. Një planet që flet? Hu hu, çmenduri. Kënaqësi që të njoha vogëlushe. Shëtitës prit mos ik. Zhanet, kjo është e mahnitshme. Eja, ky ujë është i lagur, Silvia! O, shëtitës, shpresoj të ketë pëlqyer notimi. Të pëlqen të rrotullohesh? Oh, shëtitës, më kudulite! Ha, pra Silvia, thjesht rrotullohu! Zhanet, unë nuk e di se si do të shkonte më mirë kjo ditë. Unë e di. Silvia, kjo Tani shiko, shiko. Ah, hej pra. Zhanet, mendon se mund të më shtysh pak ose diçka tjetër? Oh, sigurisht që po, patjetër. Po, vi shëtitës! Hu, hu! Me të vërtetë? Pra shëtitës, çfarë je duke menduar? Zhanet, unë kam parë kaq shumë perëndime dielli gjatë udhëtimeve të mia, por perëndimet e tua janë më të mirat, janë tamam qershia mbi tortë, kupton? Oh, shëtitës, Të dëgjoj këto fjalë nga ty më bën të ndihem shumë mirë. Oh, ja, edhe një tjetër. Wow! Edhe një tjetër. E mahnitshme. Edhe një tjetër. Pabesueshme. Oh, Silvia, ke parë ndonjëherë diçka si kjo? Jo, jo, unë nuk kam parë.